Rritja e rasteve me COVID javët e fundit është reflektuar edhe në shtimin e të infektuarve me koronavirus tek moshat pediatrike. Georgina Kuli, shefe e shërbimit të pediatrisë infektive në QSUT, tregon se si paraqitet situata me moshat nga foshnje deri në 15 vjeç. Ka një rritje të numrit të rasteve pozitive në moshën deri në 4 vjeç, por fatmirësisht këto janë fëmijë të cilët nuk paraqesin shenja të rëndësishme që kërkojnë ndjekje spitalore. Momentalisht në spital, gjatë kësaj jave, numri mesatar i shtrimeve ka qenë 10-11 në ditë, dhe në përgjithësi fëmijët janë në gjendje të stabilizuar. Rastet nuk janë të rënda, thot mjekja Georgina Kuli. Në kriteret tona klinike, gjendja e rëndë është atëre kur fëmija ka nevojë për asistencë me oksigjen, apo për frymarrje të drejtuar, ose ka përfshirje të shumë organeve. Momentalisht ne nuk kemi fëmijë të tillë. Deri më tani, sipas shifrave të administruara që nga nisja e pandemisë, rreth 4% e totalit të infektuarve me koronavirus kanë qenë fëmijë. Rreth 4% që është pozitiviteti i grup moshave pediatrike. Përsa i përket shtrimeve, kemi rreth 200 shtrime nga fillimi i pandemisë, edhe me raste të rënda, fatmirësisht jo momentalisht, por në muajt e mëparshëm ku kemi pasur edhe fëmijë me vështirësi në frymarrje apo me përfshirje të shumë organeve. Personat kontingjent të vaksinës duhet të vaksinohet, shton shefja e shërbimit të pediatrisë infektive në QSUT. Ndërkohë që tërheq vëmendjen pasi viroza mbizotëruese këtë periudhë është COVID-i, prandaj prindërit nuk duhet të neglizhojnë asnjë shenjë. Të konsiderohet ky infeksion si një nga më të pranishmit aktualisht. Nuk kemi incidencë të infeksioneve të tjera rastinore më të rritur për momentin se sa COVID-i, qoftë në grup moshat pediatrike, qoftë në grup moshat e tjera. Ka dhe viruset të tjerë që arkullojnë, nuk diskutohet, por momentalisht rastet më të larta janë rastet e COVID-19-ës që kam prekur populatat të grup moshave të ndryshme.